Lagji po mbet element të rëndësishëm në mërkatën e kësaj vere. Brenda një ditë i kanë thënë lamtumirën skuadrës në kampionët të vendet Ardit Deliu dhe kapiteni Aleksandr Ignjatovic. Ky i fundit ishte në radhët e kurbinasve për tre sezonesh duke u shndëruar në një pikë të fort për formacionin e Lagjit. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Ignjatovic konfirmoi largimin e tij nga skuadra në kampionë e vendit. Është koha për të thënë miropafshim, dua të falenderoj të gjithë ata që kanë qenë me mua në këtë rrugëtim për tre sezonesh me Lagjin, shkruante Ignjatovic në Instagram. Gjatë këtyre viteve ja dolëm të arrinim sukses historike për klubin. Ju uroj më të mirën të gjithëve. Lagji këtë sezon pas një fillimi të dobët të kampionatit, erriti ndjeshëm lojën e tij, sa arriti të renditet në vendin e dytë në klasifikim pas Tiranës kampione. Një rezultat ky që është historik për Kurbinasit, që për herë të parë arritën në pozicion të tillë në kategorinë më të lartë të futbollit shqiptar.